Kjo është ajo që ka mbetur nga teatri Mariupoli Dramas, që u ndërtua në vitin 1960, tani i shkatruar nga bombardimet ruse. Dhe si pas UNESCO, se cila kërkon të promovoj paqen përmes kulturës, ka shumë më tepër dëme. Organizata OKB-s thotë se që nga mesi maj, trupat ruse në Ukrainë kanë shkatruar 54 kisha, 11 muzeume, 15 monumente, 7 biblioteka, 26 ndërtesa historike dhe 14 qendra kulturore. Për të ndihmuar në shpëtimin e asaj që ka mbetur, UNESCO-ja po punon me Blue Shield Danimarka, një organizatë ndërkombëtare e krijuar për të ruajtur trashëgiminë kulturore mes konflikteve ushtarake dhe fatkeqësive natyrore. Qëllimi është të krijohen modele dhe kopje 3D të ndërtesave, vendeve dhe objekteve kulturore në Ukrainë. Being able to rebuild some of the most important. Të jesh në gjendje të rindërtosh disa nga ndërtesat më të rëndësishme mund të jetë simbol për një të ardhme më të mirë. Dhe ky aplikacion ndihmon në ruajtjen e sa më shumë ndërtesave dhe monumenteve. As many buildings and monuments as possible. Projekti quhet Backup Ukraine dhe u krijua me ndihmën e specialistëve amerikanë të teknologjisë nga Polycam, një aplikacion i telefonave inteligjent që shërben si një skaner 3D. If you're getting a building, you have to. Nëse duhet të skanosh një ndërtesë, duhet fillosh nga një cep i saj dhe të lëvizesh në cepin tjetër për ta marrë nga plane të ndryshme. Aplikacioni grumbullon imazhet së bashku në një model 3D, si kjo që po shikoni. Disa 10 imazhe dhe kopje 3D tashmë kanë përfunduar, por vullnetarët që bëjnë fotografitë duhet të jenë të kujdesshëm. A you're like exposing. Së pari ekspozon veten ndaj elementëve apo çfarëdo skenari që mund të ndodhë në mes të një lufte. Së dyti njerëzit mund të dyshojnë se dikush ka kapur apo fotografuar një ndërtesë apo statuë çfarëdo në natyrë. Pra për këta njerëz donim të siguronim se ka një lloj procesi verifikimi. There's some kind of vetting process. Vullnetarët në Ukrainë po ndihmojnë gjithashtu në ruajtjen e veprave të çmuara të artit në vendin e tyre. Katarina Buçatski, e cila ka lindur në Kiev, mori një ndërprerje të përkohshme nga studimet e saj në Universitetin Stanford në Shtetet e Bashkuara pasi filloi lufta. Ajo bashkëtemeloi projektin The Shadows, që thot se po ndihmon muzeumet të marrin pajisje mbrojtëse nga jashtë. We've been working closely with the National. Ne kemi punuar ngushtë me Muzeun Kombëtar në Lviv dhe herën e parë që shkova atje na treguan se kanë hequr të gjithë artin dhe të gjitha artefaktet dhe i kanë zhvendosur në bodrume. Grupet jo fitimprurse thonë se ruajtja e artit dhe modeleve të arkitekturës së vendit janë kritike për Ukrainën e pas luftës. In the aftermath of pas luftës dhe përpjekjeve për të rindërtuar shoqërinë, për të gjetur rrugën e kthimit në një lloj jete normale, trashëgiminë kulturore është tepër e rëndësishme. Cultural heritage is incredibly important. Dhe ndërsa jeta normale në Ukrainë tani duket pak më shumë se një kujtim, qendrat kulturore të dëmtuara jetojnë përgjithmonë në kujtesën digjitale, dhe ndoshta një ditë do të jenë vende të rindërtuara në një komb në paqe.